Pak ditë më parë në qytetin e Korçës, me ftesë të drejtorisë së Shkollës Profesionale Teknike Korç, zonja Angela Taho dhe stafi drejtues mirëpritën pjesëmarrës të veprimtarisë Ditët e Hapura, një aktivitet që u zhvillua për 3 ditë radhësi. Gjatë këtij eventi, shumë nxënës të talentuar të shkollës patën mundësinë të ekspozojnë krijimtaritë dhe aftësitë e tyre profesionale të zhvilluara me mbështetjen e vazhdueshme të stafit pedagogjik të përkushtuar. Arsimi i mesëm profesional përbën sot një alternativë të vlefshme për të rinjt që synojnë të futen me përgatitje të plot në tregun e punës. Ai u ofron atyre mundësi konkrete dhe të specializuara që kërkohen si në tregun vendas, ashtu edhe në tregjet ndërkombëtare, veçanërisht në vendet e Bashkimit Evropian. Prindrit duhet të ndërgjegjësohen për rëndësinë që ka orientimi i fëmijëve drejt shkollave profesionale, një zgjedhje që nuk është më thjesht një alternativë, por një domosdoshmëri për të patur sukses në tregun modern të punës. Po ashtu, është thelbësore që strukturat arsimore dhe institucionet përkatëse të vijojnë me shtimin e profileve profesionale në përputhje me kërkesat reale të tregut, duke përgatitur të rinjt për të qenë jo vetëm punë kërkues, por edhe punë krijues. Sot shumë të rinj që përfundojnë arsimin profesional janë të gatshëm të punojnë në kompanitë private, brenda dhe jashtë vendit, duke dëshmuar se profesioni është arti i punës dhe çelësi një të ardhmeje të qëndrueshme.